ne vom să dați vor. Și vă vă nu vrem că mai că mai pe smetit ne n-am zis niente, n-a tatale. Deșe vă pironă, e ce să din nu beson. Rruga jon e kemi bër vet me të gjitha. Kemi hedhur të tëra gjërat. Tani duam rrugën siç e kishim. Na jepni rrugën siç e kishim. Po. Siç e kishim rrugën. Ka gjë. Makinat ne janë prishur, kemi prishur se do kartë të tëra. Tani ma bë rrugën siç e kisha. Nuk dua asgjë tjetër. Ne tani duhet të mbajim nga një lopat, kështu që të kalojmë në rrugë, se ndryshe nuk kalojmë dot. Se ndryshe nuk bëhet. Duam nga një lopat. Pre problemi i kësaj rrugë këtu ka qenë e përhershme dhe ne kemi investuar vetë për këtë rrugë. Nuk ka vënë njëri dorë, me gjitha të është herë e parë që ata vinë, edhe ju shikoni vetë se në çfarë gjendje është rruga. Nuk e di thonë që i vestojmë, po këtu i vestime nuk ka, nuk di çfarë them. Problemi është dhe për fëmijët që vinë në shkollë, kalojnë do me thënë mbi gure, ka pasur shumë ujë, pelgje se nga kjo u bë problem atëre. Me qënë se kishte gropa ujë nuk kalonin dot, erdhën gjoja do t'a reguloni. Gjëndjen ju dhe shikoni vetë, nuk kemi çfarë të themi. Kemi 15 ditë që nuk po bijem dot makina në shtëpi. Kishim të sëmur tani me korona, i kemi marrë në krah me barrela, i kemi çuar te porte asaj shtëpis atje, dhe makinat tonë kanë 15 ditë këtu. Lajmëroj drejtorit, më thot tallet. Lajmërojnë këta të tjerët që kështu u bën presion se janë në punë, i kanë në punë dhe u bën presion, ata nuk flasin, janë mshehur. I ke, i shko ku janë mshehur tërë, se i u bën presion sot mëngjes. Kanë bërë presion dhe nuk vjen asnjë, vetëm ne 3-4 sa jemi këtu. Të tjerët janë mshehur se i kanë punër edhe tërmen. Ke i 15 ditë, e kanë bërë problem një herë edhe e prisht, muar balte ure kardikit atje në vete edhe merë e hodhë balte në këtu në Mosvim. Të verifikohet, sa lek janë hedhu këtu, se nuk kanë hedhu dorë 8 vjetë,
e kemi hedhu vet, e kemi bër vet. Tani erdhen ai prisht, vuan lekët edhe ing. Kanë marr lekët, verifikojnë lekët. E shi se s'naj ka bër. Shikoje me video, me të tëra, ja kam nisë dhe video drejtorit. Sot talet më thot kush je ti, çdo ti, s'të njoh fare tyja. So,